Pas Italis, edhe Greqia është duke diskutuar marveshin për njojën e pensioneve për emigrantët shqiptar. Deklarata është bërë në takimin mes ministrave të jashtëm, Olta Gjaçka e Nikos Dendias, ku theksua se pakti do të shërbejë në të dy anët e kufirit. Është edhe kërkesa jon për fillimin e takimeve në nivel ekspertësh, për negocimin dhe nënshkrimin potencialisht të një marveshje për mbrojtjen sociale apo pensioneve, nga i cili do të përfitojnë edhe shqiptarët që punojnë dhe jetojnë në Greqi. Një tjetër zhvillim është edhe në Arsim, ku ministrat pranuan që edhe në Greqi të mësohet gjuha shqipe. Kërkesën tonë për të avancuar me mësimin e gjuhës shqipe nga komuniteti shqiptar në Greqi. Gjithashtu ne diskutuam për rolin që luan minoriteti kombëtar grek këtu në Shqipëri, por edhe për rolin që komuniteti shqiptar luan në Greqi. Dhe ato janë ura mes dy popujve tanë. Janë më shumë se 800.000 shqiptarë që kanë emigruar pas vitit 1991 në Greqi, ku jetojnë e punojnë. Ndaj edhe lejimi i mësimit në gjuhën amtare të fëmijëve, konsiderohet e rëndësishme.